Sektori punëve të brendshme Tetovë sot ka filluar me një seri takimesh parandaluese informuese me pronarët e objekteve hotelerike nga rajoni Tetovës dhe Gostivarit, të u thejur nga njësiti I parandalimit. Brenda këtyre takimeve, të cilët do të mbulojnë mbi 30 objekte hotelerike, zyrtarët e policisë do t'ju tregojnë pronarëve të lokaleve nevojën për zbatim të qëndrueshëm dhe respektim të plot të vendimeve të qeverisë në lidhje me mbrojtjen kundër përhapjes së koronavirusit COVID-19. Për më tepër, domosdoshmëria e veprimit të detyrueshëm sipas protokolleve të përcaktuara për punë, veçanërisht kur organizohen manifestime, ahengje dhe ngjarje të tjera. Në këto takime pronarët e objekteve hotelerike, ku organizohen më shpesh ngjarje të tilla, do të njihen më nga afër me implikimet ligjore, nëse nuk veprojnë në përputhje me standardet dhe kriteret e parashikuara ligjërisht dhe mbi të gjitha, nëse në ambient e organizohen dasma apo festime të tjera familjare me një numër më të madh të mysafirëve të pranishëm. Aktivitetet parandaluese do të vazhdojnë deri në fund të këtij muaji dhe qëllimi I tyre është që edhe një herë të informojnë menaxhuesit e objekteve hotelerike se si të sillen praktikisht dhe çfarë duhet të kushtojnë më shumë vëmendje kur të bëhet fjalë për parandalimin e COVID-19.